Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënje për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Çfarë duhet të bëni në rast të një tërmeti të fuqishëm? Tërmeti i fuqishëm lëkundi kryeqytetin, Durrësin dhe gjithë Shqipërinë. Dhe nëse ndodh një tjetër, ja çfarë duhet të dini. Kur bie një tërmet, gjithë secili e përjeton në mënyra të ndryshme. Disa nxitojnë për të hapur dyert e jashtme, të tjerë kanë dalë në balkon apo janë vendosur poshtë shkallëve. Prindrit kanë nxituar tek fëmijët. Por si duhet të veprojmë gjatë kohës kur bie tërmet? Në faqen mbrojtja civile shqiptare, jepen këshilla se si duhet të reagojmë gjatë rënjes të tërmetit në varësi të vendit ku ndodhemi. Çfarë duhet të bëjmë kur tërmeti na gjen brenda në banesë? Po nëse tërmeti bie gjatë kohës kur jemi në rrugë apo ambiente publike, ndërsa për ata që janë në udhëtim apo drejtojnë mjetin gjatë kohës kur bie tërmeti, këshillohet qëndrimi brenda në makinë dhe në njërin krah të rrugës. Drejtuesi i mjetit duhet të shmangë qëndrimin në nura, mbi kalime, tabela të mëdha apo objekte të tjera. Sipas ekspertëve, do të jeni të sigurt nga tërmetet nëse merrni këto tre hapa themelore. Uluni në tokë, fshihuni nën një tavolinë, qëndroni aty derisa të ndalojnë dridhjet. Nëse nuk ka një tavolinë pranë jush, shtrihuni në një cep të ndërtesës dhe mbuloni kokën dhe qafën me krahët tuaj. Mos u mundoni të shkoni në një dhomë tjetër vetëm për të futur nën tryezë. Nëse jeni në shtrat, mos lëvizni por qëndroni aty, duke mbrojtur kokën me një jastëk. Ka më pak mundësi të lëndojni duke qëndruar aty ku jeni. Gota e kthyer nga tronditja në dysheme ka shkaktuar lëndime për ata që janë ulur në tokë duke u përpjekur të dilni nga dhoma. Nëse je duke drejtuar makinën, gjenj një vend për të parkuar. Shmangni mikalimet, urat, linjat dhe rreziqet e tjera. Qëndroni brenda automjetit derisa dridhjet e tërmetit të kenë mbaruar. Nëse jeni në kinema, qëndroni në vendin tuaj dhe mbroni kokën dhe qafën me krahët tuaj. Mos u përpiqni të largoheni derisa tërmeti të ketë mbaruar. Nëse jeni pranë bregut të detit, çohuni dhe mbuloni kokën me krahët tuaj derisa dridhja të ndalojë. Por kini mendjen edhe te kozgjatja e tërmetit. Nëse dridhjet zgjasin 20 sekonda ose më shumë, zhvendosu në me një herë në tokë që është së paku 30 metra mbi nivelin e detit. Nëse jeni jashtë, lëvizni në një zonë të pastër. Shmangni linjat e energjisë, pemët, ndërtesat, automjetet dhe rreziqet e tjera. Ka edhe disa rregulla që ju vërtet nuk duhet t'i bëni. Ju mund të keni dëgjuar që vendi më i sigur nga tërmetet është jashtë shtëpisë. Kjo nuk është e vërtetë. Në shtëpi dhe ndërtesat moderne, ndryshe nga ato të hershmet, dyert nuk janë më të sigurta dhe ato nuk ju mbrojnë ju nga rënja e objekteve. Në vend të saj, më e mira është që të futeni poshtë tavolinës.